15 vjeçari po drejtonte makinën, aksidenton rënd dy bashkëmoshatarët e tij. Tre 15 vjeçar kanë mbetur të lënduar si pasojë një aksidenti rrugor në qytetin e Fierit. Fatmirësisht, nga aksidenti ndodhur në Kraps, adoleshentët kanë marrë vetëm plagë të lehta dhe janë jashtë rrezikut për jetën. Por ajo që është anormalia në këtë histori është se mjeti tip Renault drejtohej nga një 15 vjeçar me inicialet AA. Ai kishte marrë dy kushurinjë të tij, KA dhe AA, dhe ka bërë një xhiro me makinë, por 15 vjeçari ka humbur kontrollin e mjetit dhe ka dalë nga rruga. Nuk dihet nëse prindrit e adoleshentit kanë qenë në djeni që djali i tyre u ka marrë makinën në fshehtësi, apo kanë qenë në djeni të këtij veprimi të paligjshëm.